Jo, përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdhët te një lojë. Që si lojë Shqipe nuk keni pa ju najherë. Unë Shqipe ju kum thonë që lojat janë të evolu. Teknologjia, inteligjenca e njerëzve që përkrijojnë loja është të evolu atë sa më nalë, sa më nalë, sa më mirë. Dhe me thonë Shqipe një lojë që vesh një fillim të lojës unë jem të bërtit që kaqë. Ju më nifni mu që shfoli në për video të tjera. Ape dini, dhe me thonë të fol pak me zotnalt. Mirë po Shqipe. Kush e shet qëtë videon? Një t'jalshën zonën televizorit, apo që se jeni me ndëgjuse edhe ma mirë, për mës mi pengu dikujt një shpi adhen, sepse Shqipe unë e kom e full me zot vogël. Loja Shqipe unë është horror me Unreal Engine 5, grafikat janë shumë realistike, që unë e nuk dut me bërtit në loj. Në që se për ta, se hupi lojen. Dhe me thonë, i kena 18 minuta me jetu në loj. Për shemull, 18 minuta nuk dut me bërtit. Që se nuk bërtas për 18 minuta e fitoj lojen. Dhe me thonë, që shonë kjo loja? Thisht, unë e kom e hec në përmal, edhe të hec që be dolin dhe senet frikshme, për shemull, del në të shka që hu, të frikësën. E në që se unë e bërtas, shikënë që shbohet ekroni. Oh! Oh! A në toj po, bohet kuq. E ku të bohet kuq, i bjerë që e hupi lojen. E që kjo që tu, shipe, që e në toj po, a në toj po që kjo volumi i zonit. Shikënë shipe që të pikën që tu në mes, a në toj po që të pikën. Që kja pika shipe i bjerë, në që se e kalëju në këtë pikën, e hupi lojen. E unë e shipe duat me full me që kaqë zonin e vogël. E për që ato për thëm juve, lëshënja zonën shipe se sunë muj me bërtit shumë. O është vetë loja shipe që është kryu, mësë me bërtit. Apo më kuptani, kështu që ti mbojemi reglat, ti mbojemi se që shka thonë këj personi, vendësni në dëgjuset, ose lëshënja zonën televizorit, se unë e nuk muj shumë me bërtit. E di që nështë e një të më dëgju me që të zonë, a më tash ku ti në lojë ko me folja dhe ma pak se për tutëm. Oh my god, Shqipe, shumë jam të drejë dhe vlo që si lojë as njerë s'kum po. Shqipe, on është një lojë, valla as për di që shmi o thonë, bëni një like qëtë video, edhe vendës një ndëgju se të silë që një zonë në televizorit. Hue, be në unë që jem të friksu, oke, okay, një, dy, e gjys, tre. Oh my god. Dhe me thonë, 18 minuta po thëtë, kime jetu, kime mbi jetu. Jo. Oh. Ok, shipe. Shipe. Unë shipe duhet 18 minuta me mbi jetu të kjo mali. Oh my god, që faj grafik. Të me thonë shipe që tu koka. Që tu shipe koka një femën. Që e pëskan kap njerëzit edhe pëska. E po s'kan lidh njerëzit. Ku ka një vajzë shipe që e po s'kan lidh dikush edhe ku kanë toj mytë në duket. Oh my god bro. Vetëm pak. Unë shipe unë shipe duhet me e këshyr malin se qka kanë këtë malin. Dhe me thonë jeni të i pa shqipe aty po është ku i kena minutajën. Dhe me thonë shqipe 18 Dhe me thonë shqipe 17 minuta une duhet me ecë në për këtë malin. 17 minuta duhet me ecë në këtë malin. Edhe nuk bën me bon as një zon. Momentin që une bëjnë zon, dhe me thonë vdiki. Qka është kjoj venë bërë nonën ja kajsha? Kukoj nona jeme. O zëtë. Qka është kjoj malë kështu bërë nonën ja kajsha? Kuka. Opa! No! O vlo! Po thot ke për tit, këshyre për nonën. Oh my god bro. Oj shipe, adin fyti pak, do është ta fytin me në rejtë, kështu mja bon. Okej, ja kena njës shipe për sëri. Se që aty shipe hu pa parës, nuk e di për shka. Kjo loja shipe që shë thash, është edhe maj frikshme, kur të del, naj jump scare. Dhe me thonë, kjo loja shipe ka dhe jump scare-a. Për shemull, tu hecune, mundet me ndalë nëjsen në ftyrë, apo në kamerë, apo në kuptani. E, ku
kur të më del shqipe na i sen ka mirë, une duhet mës me bërtit. Amo, besaj shqipe që e kam shumë shtirë mës me bërtit se parameneni kur të më del na i sen të ekroni. Apo më kuptani, parameneni kur të del tishka të ekroni, normal që friksu është abur. Amo, une shqipe kam më mënu mës më friksu. Okej. Okay. Këtë loja shqipe na mujna... Këtë lojën shqipe na mujna me e kry edhe mës me full hiq. Apo më kuptani? Amo, une po du me po ma interesant me full. Se une për shamull muj shqipe mës me full hiq. Apo më kuptani? Dhe me thonë vesh muj me mshil gojen. Amo, që, për shamull si kur qështu. Mirë po s'pom do këtë e arsysh me mës me full hiq. Apo më kuptani? Shume pas kanë bon lojën e frikshme bën nonën ja pëshursha. Tja nali pak zonin e ndër gjuzve të mija se pëm këse nëj se në qaf. E po mbyt. Dikush është të bërtit që nina. Dikush është të bërtit shqipe. Okay, I can. Okay, çysh po shihet shipe. Çysh po shihet shipe, osh bën not. Shumë jam të friksu. Pasha zotin e malë, shumë jam të friksu. Oh my god. Kur loj ma të frikshme s'kum pa bre në no. Okej, okay, shi gjeta po më thët me shku ka unë amojt. Amo. E di se ka unë amajt, nuk është mirë që përshkajmë. O bre, nona, sa jem të friksu. O vla, loj ma të frikshme, s'kom pa, o bre. Të me thonë shipe 14 minuta. Dhe 14 minuta shipe i kena dhe për me fitu lojen. Të me thonë unë shipe 14 minuta duhet me nejtë të kymali. Adin? Jem të nini zonë për mas me je pas pëdhja me këthy kryt. Kena orë të një vend që të. Thonë shipe kena orë me një vend. Kena orë me një vend. Së për di ka është hyrja këtu. A ka nëj hyrje? Speti shipe ako nëj hyrje. Ok, qeku kuka.
Okej, po Hina shipe mren atash. Shumë jem të freksu pa shas zotin. A din më që shumë të mu drë zemr. Oh my god, oh vlo, a din mërë qysh, oh, oh, zemra, ato më dhimë të budol. Kom e mëshu shpirti mërë nungë. Kom e mëshu shpirti mërë. Edhe 13 minuta shipe kena. Edhe 13 minuta kena loj. Do me thon shipe nuk bën me prish lojen në fund. Po më numi shipe që ku koka një njeri vdekët, që reku pishin bëthët, dikushe paska myt shipe. A mujna mu... Unë që të hyrja, po? Oke, që të ku ka hyrja për në market. Jëmë të inin tisa zona. Që kuj ku ka shipe një market. Që pas ka një market që pëshit ka kofumat njerëzve. Pas ka shumë kësi shipe për... Pas ka shumë njerëz. A bën shipe me e puth qëtë personin, hajde të të puthin i dro. Oh my god, edhe 13 minuta. Oh bro, 13 minuta, po më dukon si kur 13 orbe, no. 13 minuta, po më dukon shumë bre. Që tu ku ka dalja, po, me sa pesha. Ta me thonë, po du ka shipe që ne i me shku. Po du ka... Ta këshyri, a kona i sen që të... Shipe në banjo. Në banjo pos ka senet të prishta. Pasha zotin, loj ma të frikshme s'kom pa një teme. Unë e shipe po më... Po më në në shipe mës me bërtit heq. Adin? Ajde po dalon për këti venit. Po dalon shipe për këti venit. Edhe po shkojna që ne i shipe. As vetë sem të ditë ka jem të shku. A mo thjesht po hecum. Deri sa të kalojna pak për që ti venit. I kena edhe 13 minuta. E u benonu sa ka dal jem të më shku minutat. Shumë ka dal po më shkojnë benonu.
Ta shë shqipe a ka na i dalje knina. Që tu mduket po s'ka dalje apo. Okej. Atër shqipe po më nuna kishe me shku makamali. Okej, e do gjova shqipe niksi dhelpën. Një dhelpën dinoke e kum dit prej asoj note. A mi dhelpën dinoke, dhelpën dinoke. Ska ma debote, dhelpën dinoke. Ska ma debote. Zemra jem, mu pëm dhem, që ma ty nuk jena. A se di të kur mre mena. Pse na dy nuk jena. Kuna lën të komrena. Ku as po kalon, rusheti po mungon. Zemra të don. Oh my. Dua ta di se ku jam kështu. Shpirti po më dhem edhe 12 minuta. Une jam baba i këti vendit. Kush nuk e din për mun kush jam. Une jam taulant abazaj. Për nëryshem quni edhe. Për nëryshem o quani. Për nëryshem o quani si të doni. Une jam maj forti kësaj bote. O, zoti jem. O, zoti jem edhe 12 minuta mërë nonën të apëshush. Koa s'po kalon, se në ti po mungon. Jine to i po shqipe që... Jine to i po shqipe sorat që shpo bin pinaltit. Unë s'po kam qef shqipe që është bon nat, ma mirë po menej mësë është ditën, aden? Për shemol, ma mirë është ditë më konë, se sa më konë natë. Nuk e di shqipe ka jam të shku. Nuk e di shqipe ka jam të shku, amo veç jam të hec. Dhe me thonë shqipe, jam të hec, sa për me më shku minutat, se që shuk më kalzo shqipe. Kur ti nuk hec, minutat nuk hecin. Dhe me thonë që se unë nëllë në meni ven, minutat nuk hecin. Dhe me thonë, unë shqipe duhet me hec sa ma shumë, për me mujt me pon progres në lojë. A bën me dit qka është që ajo drita që atje nalë shqipe, shikane? Që atje nalë shqipe është një drit. Shkajte që ajo drita, se s'po di ka me shku tjetër. O, zoti jem. O, bre, kuku, be, nonën, be. Të me thonë që ajo drita po ikë pime jetë asha. A peshe tash unalë krejt drita. O, zëtë, kur shkajnë e 10 minuta, më ombre, në unë një apëshur shumë. Po shumë ka dalë bë në unën, po shkajnë minutat, bre. E po është një femën shqipe, e shveshët, e krytë nuk e patë heqë. Ky mali ku ka shumë i madhë bë shqipe. Edhe e di shqipe që ka thonë ky pronari kësoj lojës që mali është shumë. Mali është shumë i madhë ka thonë shqipe. Kështu që ka thonë kur që kanë me eksploru në mali.
Si jam t'u po kur gjon. Si jam t'u po kur gjon, shipe. Kret terre kam. Ok. Se s'kesh t'u po kur gjon kret terre pota. Pse na dy nuk jena. Kur halot kam renda. Oh, vla dhe 8 minuta si t'i tur për mu. Dhe me thon shipe diri që tu. S'po kam qef shipe me hup ma në fund. S'po kam qef shipe ma në fund me hup loje se me bo. Sun po muj me bërtit be. Sune jem sune për loja. Qa kja qa aja që flutëraj për pjet. Një gru e shipe qa aja si loj magjistare apo si loj shtrige. Ketu flutëru për pjet. Du lulia pi bunarit. Oh my god, apenif një shipe qa aja kush... Du lulia pi bonari tu, lulia i nan prej bonari tu. O sa shumë potut na me kët loje, o. Shumë potut na me kët loje, o. O i shipët e mija mos harëni pa e bon like, o. Pa e bon like, o. Sepse jam dhi në pantola une, o. S'po du shipe. Ma zbërtit mërse po tap shuri gojen u ati djall. Ma zbërtit. A jeto e po që... A jeto e po që une s'po bërtas. Se krejt shipët e din për mu që ta ulon ta pozaj bërtet shumë. E une po mënona mës me bërtit. Se shipët e din që une shumë tutna. Po, që kjo loja shipe në ka rast të tënve, që s'po bërtasin. Para me në shipe, me i baba tash të une edhe me thonë, me i baba në dirteme edhe me bërtit me thonë, o taulan, heq më qua nina me hunger book. Para me në shipe për një me, ose babi, ose mama, me i më dhomë teme tash, edhe me thonë, hajde book me hunger. Edhe me përti qëmë, pasha zotin ma hup lojën krejt. Tani duhet 20 minuta me prit deri sa ta kryj për sëri lojën. Shumë be, po s'kanë pon lojën e frikshme be, nona. Qo është kjo fantazmi a zizme? A e po që shipe një fantazën ziz? Ua ta. Uaj, bibre. Po a bën me dit be vojs ku e ke që krytën. Ata ka hunger dikusha. Nuk e di shipe po që asoj gruës. Ja pas ka hunger kryt dikush. Edhe 5 minuta. 5 minuta ti kam fal. Veq edhe njer me t'pa. Kur s'të kisha lon. 5 minuta me mi fal, edhe një herë një telefon, që kur s'te kisha lon. Jalla shofer, jalla, ku jetu i shkue. Jalla shofer, jalla, ku jetu i shkue.
No! Qysh mune to... Qysh mune to vlo që kja me ndoll? S'kum për ti t'mar! O vlo, 4 minuta m'kan jet për në fun, o bor! Sa nsh fer që kja, o bor, 4 minuta m'kan jet në fun! Zbërtita, mar! A kaloj, për mi vin kaloj, a? A, ta pshur shamedën që e kënën t'i këndë kënjë, jala! 4 minuta m'kan jet në fun, o bor! Ta shmja një sapet, tëna ja, o, zot i mal! What, bro? No fucking way, man! Ka, s'po mui me besu qaj bona vetit, o bur. Oke, okay, duhet shqipe tash me shtu video në desat mrejnë apet të 4 minushi. What? O, zot i mal, oke, okay, shqipe. Oke, okay. E kom shtu shqipe videon. E kom shtu shqipe videon për... Apet me mri, sa i kemi bon, të më thonë 4 minuta shqipe në ka njetë për në fund. Pasha zotin shqipe u konë shumë e vështirë për mu, se u ka ndosht. U ka ndosht shqipe 20 minut. U ka ndosht shqipe 20 minuta une me hec vet une. Dhe me thonë që e kom shtyn videon për ju, apo më kuptani? Qo në kësen më? Nuk e di qo në kë ven kështu. Po une po eci që ne për pjetë shqipe. Me thon, opa, s'm po hyp koma. Ajo po, është po duka pak maknej. Të me thon, shqipe në ka njet edhe 3 minuta. Nuk ban shqipe mu dërzu. Nuk ban mu dërzu, sa është fun e lujes. Qapet kjo, qapet kjo shtrika. Se pa ta ka e nonën më sumë nervozëshëm. Se që 3 herë jem të e po zhveshët që ta. Të me thonë shqipe 3 minuta shqipe në kan jetë. Shqipe s'pëdu me e kënu mo muzikën e midës. Jalla shumë fer, jalla. Se mësejna pe upi lujen. Se bashështu ja po nësha dhe upësha lujen o vlo. Edhe 2 minuta e 40 sekunda. O, oh, më ndryshoj shqipe, më ndryshoj shqipe loja vendin. Dhe me thonë shqipe ka funi lojes, po bëhet pak ma i vështir loja, për shkakin se me mështi mu mu friksu, edhe une me bërtit, apo më kuptani shqipe. Të më thonë shqipe loja po më nuhët kinë se me më friksu mu. Të më thonë po më nuhët me më friksu. Po unë shqipe nuk po friksu në amë. Të më thonë edhe 2 minuta. Pasha zotin gati jena me kry lojen. Veç një zët e di edhe unë se qka kum hik. Shumë u ka një loje frikshme. O. Pasha zotin e shqipe sun po bërtas. Se me... Shqipe e dini që unë e friksona shumë. Edhe kisha përtit shumë që ato momente, po s'po muje shqipe, nuk po muje. Nuk ban me përtit se e hupi lojen. E unë shqipe me qëllim s'po du me përtit. A përshë shqipe loja po më nukët kinë se
Me friksu mu, po une nuk dorzova. A, nonën e kurvave, ha. Krejt që ta femnat jem kurva që po m'dalin. Ka mirë. Po më nuën mu me friksu. Edhe katër. A, plumin e nonës ta kojshë, ha. Edhe 40 sekunda, shipe. Duhet me mbjetu. Edhe 30 sekunda, shipe. Dhe me thonë është fundi lojes. Edhe 10 sekunda, shipe. Edhe 10 sekunda, shipe. Do ni. Fitova. Fitova shipem duket. Vesh pak. Oh, që është do bo dit tash. Shikane shipe natyren. Shikane shipe natyren që është do bo dit. Që i bjen, une kom shpotu shipe. Sepse vetëm natën ku ka kje loja i keqe. Apo më kuptani. Të me thonë tash është bo mëngjes. Amo, unë s'po kuptoj tash. A u kry loja? Apo unë... Yes! Let's go, baby! Congratulations! Hu, nonën ja, pëshur shë sa më kaftut. O, u lirova pak. Tash të bërtas, ka pak. O, nonën ja, pëshur, o, zoti ma, o, shqipët e mija. 65 herë po thët kanë dollë këta që të kanë friksu. 65 herë shqipëm kanë dollë. Dhe me thonë shqipë po thët bravo që e ki kry lojen po thët. Fundi lojes. Shqipët e mija, pasha zotin e keni po. Edhe këtu shqipë për me lujë që të lojen, kush ka probleme me zemrën ose që është i ndishëm shumë kësisene. Mos ta lun shipe që t'loj, ose mos ta këshyrë në do shta video në qabë dhjo në që mi thonë. Se aj që e ka zemën e dëpt, edhe me i vun do gjusët, edhe mos me bërtit, on shumë problem shipe. A komun si shipe me lon një like që t'video vlo. Ej, bënë ofer, lene një like që t'video, se m'keni po shipe, a din sa herë jëm friksu në luj. Sa herë m'ka ndoll që ta jëm friksu, po e ku mojt, mrena nuk ku mbërtit. Se ju shipe e dini, ti shkon loja për me bërtit, unë e isha friksu shumë. Amo, momenti që unë dilke, unë nuk bërtiqa se u tuqa pe hupi lojën e pastaj apet pi fillimit do të mjanis. Se këtu shipe shumë e keqe, unë është që me bo, si kur porës që më rrina 4 minuta, me bo me hup duhet 20 minuta unë me usil në për vendin, apo kuptani, nuk punë është me ishtin kuë. Kështu që shipe, kena mbjetu një lojë shumë e frikshme, kuku, së përdi, që si lojë shipe së përsta po, adin, edhe për ju në ashtë është e rej, që si lojë s'keni po në ajerë. Kështu që shipe, mos dilni për kësaj video, s'pajlo një like, një koment, edhe mos arreni qash me modhe subscribe, dhe ja të kjerë mirë pofshme dhe i rojtë zoti. Bye bye.